qëshin dedikate kjo videore në të rëpë Matrix. E keni po për titullit edhe thumbnailit, kena me bu unboxing telefonin e ri prej Apple, pro iPhone 12. A më bëqy të regoj krejtve, shta shumë të indizu me telefonin tem, pro 11 Pro. Edhe që kë iPhone është i vlot tem, pro i rubit, dhe se që më keni një të dham video. A më që kë është iPhone i ri 12. Ka edhe case-in, dhe joystick edhe këto për adapter. Te au tregoj njerë kështu telefon që s'kom shumë ku këthejme mi një herë, let's go. Ok, pro, që kjo është telefoni, iPhone, pro këtu i tregojnë senët, ok, këto, edhe këne një iPhone A5 edhe qështu. Oshë shpëshit shumë ma e i hullë, se ka paketat gjithë një honë ma të mëzoja. Pro, hajte të bojnë në unboxing, më stupëm heq ku. Ok, let's go, pro, e qita. Uop. Unë njerë për njerë nuk më pynë telefoni ri. Po shikojmë qëfar të ndodhë edhe. Uop. Ja, ne, pe po shumë për shimë që atë. Në paket në alësko për gjë. Telefonin që të talë. Në paket të që thëshin. Më obre pëse roqke. Hello. Në paket që thëshin. Nuk vjen adaptiri, rrenin, qërë e rrë adaptiri. Ama e pas ka këto, qërë në, me një onë me shti telefonin, onë atjetër s'ko ka USB port. Pro, ko ka për këse, qëto pro me hi. Edhe djenë, qëto është stikeri, esene, a mos t'ju piko se nuk keni orë për stikera. Keni orë për qitë di qitë senë. A mu vishta që asë që të kamerën që më do këtë bërës për nëllë heq. Do këtë ndryshimi ma i mirë që të. Okej. Një. Që këtë telefon dhe i këtë. So i rehatë shumë. Që këtë është. Rë është. Që të. E ka. Këto për adapter si iPhone-at e kalium, pro kështo. Edhe i ka në normali 2 kamera. Blitzin, pro. Shumë i forth, oh my god. Edhe shumë, më të rënë vlog. Pro shumë cool. Ma qënë modin si 5, që më do këtë 5 që ka një fundi që i ka posë që shto këto të trash. Pra qërë, e u qëllë, okej, vishë që është so gigabajt e ka, general, iPhone storage, e pas ka 64, nuk e dija po shihet, kamerën e ka të mire? Ti në qizoj me qëto njerë dhe t'ja që një njerë vitës. Qëta është të më kombi me qitë nubi qëto. Edhe veç këqërën, se ku marru me thonë që t'jes në emerald dhe kur i më konë t'u në qizu, veç këqërën e qëfar në dryshimi e ka i po njeri kamerën. Let's go! Okej, pra që është po shihët, jëmë t'u në qizu qëta është me telefonin 12 Pro. Pra që kë ke jeve që kështu në qizu ma, se se më në shpesë e kësha përdor kamerën. Që përshirë qëre, ndryqimi 100 herë ma i mirë. A të përtham, nëjëllën ma përpore e përjme qëto, qëto që, a bëjë qëto. Qëto njerës, që kjo është telefoni ri, që ta këthe edhe për mbropën, që jo, bëse gjithë e ka, që tu e pas ka kamerën, pra. Jo, se gjithë e ka posë në mes, gjithë e ka posë, kadaj, që tu, ta është e pas ka si ma ona, që po udhes ka një dritë e gjelë për kur po në qizdoj ka oh my god qëfar kualiteti i mirë kohët, ka 4K, sigurisht, thajnë si këni qyrë videon, o njerës, like, për ma shumë unboxing o subscribe, peace, let's go, GG, u kryu, finish, thajnë si këni qyrë, linkat i keni kënë description, subscribe, follow e qëti pa jati qëtë, I got, I got, I got. Let's go, Paul. Ok.
linkin in description. Thanks, shumëve. Peace, Matrix. Si jam në kombi të këtype shkollës. O garant është shumë zhurëm. Inshallah s'ma më bu kohë nga copyright. Ma shpejt se duna me zgocova shumë videon që mu bu 5 minuta, bede. Peace.